Italian, Amerikan, Japonez dhe turist nga Argentina e Largët janë duke pushuar këto ditë në Himar. Qyteza, Buzmali dhe plazhet Buzionit po tërhiqen gjithmonë më shumë nga turistët e huaj. Ata që vizitojnë për herë të parë thonë se do të kthehen sërish. Me rritjen e temperaturave, bizneset dhe banorët e zonës presin që turistët të shtohen. Turistë të huaj italian nga Shtetet e Bashkuara, por edhe deri nga Japonia apo Argentina e Largët, Himara ka qenë destinacioni kryesor i pushuesve të huaj, por jo vetëm, ndërsa duket se kanë mbetur të mrekulluar nga ajo çfarë kanë gjetur në bregdetin e Jonit. Tashmë mund të thuhet me plot gojen se sezoni turistik ka nisur zyrtarisht, ndërsa numri i pushuesve të huaj apo vendas çdo ditë edhe më shumë ka njohur rritje. Po pse duhet zgjedhur Himara? Ashtu si edhe në vitet e shkuara, duket se Himara dhe bregdeti i saj kanë shumë për të ofruar. Kryetari i Bashkisë së Himarës Jorgo Goro pranon se numri i pushuesve që zgjedhin Himarën ka ardhur në rritje për çdo vit me 10%, ndërsa Himara, por edhe zona të tjera kanë shumë për të ofruar. Duke nisur nga deti i kaltër dhe i pastër, akomodimi në rritje ku numri i dhomave shkon në më shumë se 500 të tilla, por edhe mikpritja dhe kulinaria. Goro pranon se edhe këtë sezon Himara pritet të jetë një nga destinacionet kryesore për të pushuar. Himara pa tjetër që është në zemra e turizmit të Shqipërisë dhe detyrimisht njerëzit vend tek më e mira, më e bukra dhe tek ajo që ofrojnë shërbime më të mira për çështjen e turizmit. Dhe unë mendoj që Himara është zgjedhur dhe do të vazhdoj të zgjidhet në çdo vit për turizmin veror, por synimi jonë është që Himara të zgjidhet gjatë gjithë vitit, duke shfrytzuar të gjitha hapësirat dhe bukuritë që i ka falur Zoti territorit tonë dhe mikpritjes popullore, traditës, kulturës, çdo gjë. Të mrekulluar kanë mbetur të huaj që kanë zgjedhur në këto ditë qershori të pushojnë në Himar. Turistët italianë apo edhe nga Shtetet e Bashkuara dhe vende të tjera kanë mbetur të mrekulluar dhe mbi të gjitha mezi presin të kthehen sërish. Po, është evidente që ne i kemi mshuar sidomos kapaciteteve turistike, shërbimit kulinaris, po edhe shërbimeve të tjera. Po të shikoni në ato arkiva tuaja, Himara nuk po përmendet më si problematike për çështjen e pastërtisë, pra këtë çështje e kemi zgjidhur. Këtë se them vetëm unë, por janë edhe vlerësimet që na lënë turistët e huaj që vinë në Himar, dhe kjo tregon që rritja e turizmit në vit me 10% nga viti në vit do të thotë që Himara e meriton për të qenë ajo që bëtë ju në pjetën e parë, që pse do të kemi Himarën, sepse Himara është mbretëresha turizmit. Himara ka nisur të presë turistët e parë në këto ditë nxehta e qershori. Pushuesit po njohin rritje, ndërsa duke se kjo vjerë do tjetë edhe më nxehtë nga numri pushuesve në rritje në bregdetin e Himarës.